Përshëndetje të nderuar televizionistë, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve këtu në televizionin Opinion. Në Prizren shënohet dita e gruas fermere. Drejtonte automjetin me armë zjarri, por posedonte edhe banknotë false. A sot nuk u mbajt seanca në Parlamentin e Kosovës, kishte vetëm rëmuj e gaz lotësjellës. Në organizim të shoqatës italiane IPSIA në Prizren është mbajtur tryeza rumbullakët, fuqizimi i gruas, fuqizimi i shoqërisë me rastin e ditës së gruas fermere. Gjithashtu duhet punojnë në përfaqësimin e potencialit tyre. Pjesë e këtij takimi ishin në zyrtar të Ministrisë së Bujqësisë, zyrtar të dikastereve të bujqësisë nga Prizreni, Gjakova, Rahoveci dhe Mamusha, fermer dhe tëftuar të tjerë. Menaxheri i projektit Fuqizimi i gruas, fuqizimi i shoqërisë, Visara Gjifazliu, tha se gratë fermere duhet të bëjnë rrugë të gjatë dhe të mundimshme për të thyer barierat me të cilat ballafaqohen. Por përmes projekteve të ndryshme theksoi ai, promovimi dhe gjithë përfshirja e gruas në sektorin e bujqësisë po e bën atë më pak inferiore, theksoi ai. Si organizator i kësaj ngjarje, organizata italiane IPSIA do të ketë parasysh gjitha rekomandimet, të gjitha sugjerimet e grave fermere, gjithashtu do të tentojmë që këto të marrin parasysh dhe të përgjigjemi përmes aktiviteteve, projekteve që do të realizojmë në vazhën tonë të projekteve në vijim. Emine Kelmendi, zyrtare e Ministrisë së Bujqësisë, tha se institucionet përmes përkrajes që kanë filluar të japin për gratë fermere, kanë arritur të bëjnë lëvizje pozitive dhe të shënojnë progres në fuqizimin e tyre, e në veçanti, vijoi ajo i kushtojnë rëndësi qasjes e gruas fermere për t'i ushtruar të drejtat e tyre. Rëndësia e këtij takimi vjen në rolin dhe kontributin që gruaja fermere dhe gruaja angazhuar në ndërmarrësinë bujqësore i ofron e zhvillimit të ekonomisë rurale. Ndërka që bashkëpunëtori profesionali drejtorisë së bujqësisë në Prizren Jakub Kastrati tha se ne si dikaster kemi ofruar projekte mbështetëse për gratë fermere në rrallë të parë në ngritjen e serave, theksoi ai. Kryetria jonë në gjitha aktivitetet, gjitha projektet që i ka realizuar, që i ka në realizim e Sipër, gjithmonë e ka pas parasysh që të realizoj edhe si projekte, po sigurisht në mënyrë direkte apo indirekte të të kyqen edhe gjinia femrore, dhe për këtë, po tham, e kemi pas dhe të kemi gjithmonë parasysh. Dhe një numër të matë projekteve që realizojnë dhe tira jonë, thash, janë të përfshirë edhe gratë për mire, e sidomos shoqatat që vepruen komunën tonë, po edhe konkurenca apo konkurimi i grave në për projekte tona, si që thashtë realizojmë brena vitë. Ndërka që Farije Hoti, njëra nga gratë më të sukseshme të Krushës së Madhe, thotë se përkraja pa iniciativë e vetë gruas është e mangët. Uroj që kjo ditë festohet që Kosovën, unë po vjen mirë të se për atilës besore Krushën e Krushës së Madhe, ku në 2005 Farije Hoti kom fillu vetë, ndërsa 2015 jemi 86 gratë. Në këtë tryes, nga organizatorët janë mbajtur dhe disa sugjerime rrëth funksionimit të sukseshëm të gruas fermere në Itali, që në mas të madhe do të ndikonte në fuqizimin e rolit të gruas dhe në zhvillimin e sektorit ekonomik në Kosovë, theksoan ligjëruesit. Rabin Gjak Bëmpora, drejtori i qendrës CIU, vizitoi qytetin e Prizrenit. Ai është pritur nga kryetari i komunës dhe kryesuesi i komandit komunal të Prizrenit. Sot së bashku me kryetarin Muja dhe drejtorin komunal të arsimit të zotrin Qoqaj, patëm kënaqësinë e veçantë të presim në takim zotin Rabin Gjek, drejtori qendrës CIU, organizat kjo që angazhohet për bashkimin e njerëzve të gjitha besimeve dhe promovon dialog ndërfetar e ndërkulturor në botë. Zotri Rabin ishte mjaft i befasuar për të mirë me qytetin, kulturën, traditën dhe bashkëjetesën në Prizren, shkruan kryesuesi i kuvendit komunal të Prizrenit Kujtim Gashi në Facebook. Komisioni i kuvendit të komunës së Prizrenit, i themeluar për zgjedhjen e këshillëve të fshatrave, vendbanimeve dhe lagjeve urbane në territorin e komunës së Prizrenit, pasi ka përgatitur dokumentacionin përkatës, duke hartuar agjendën dhe orarin për mbajtjen e tubimeve publike për të gjitha lokalitetet dhe vendbanimet të komunës sonë. Komisioni ka kënaqësinë të njoftojë të gjithë qytetarët e komunës së Prizrenit që të marrin pjesë në këto tubime publike, të cilat do të mbahen në të gjitha fshatrat, lagjet dhe vendbanimet përkatëse.
Këto mekanizma, këshillat lokal, do t'i përfaqësojnë interesat e banorve dhe do të jenë ura lidhëse me institucionet lokale të komunës së Prizrenit dhe njëkohësisht do të zgjedhen dhe nga banorët pjesëmarrës në tubime të planifikuara dhe do të kenë mandat 4 vjeçar. Në ndjekje të një personi në kërkim me mbijem Ramadani që kishte marrë një personi tjetër një telefon, bije në pranga edhe një person me mbijem Krasniqi që e drejton të automjetin me armëzjari dhe banknot false. Rrëth orës 20 e tues policor të stacionit policor në Prizren, në vazhden e etimeve të një rasti për shpërdorim të besimit, ishin në kërkim të personit të dyshuar me mbijem Ramadani dhe të njëjtin e kishin identifikuar në një automjet së bashku me një person tjetër. Pas ndalimit të automjetit, policet kanë vrejtur që personi me mbijem Krasniqi, që drejton të automjetin, ishte i armatosur me armëzjari. I dyshuari është arestuar dhe i është sekuestruar një pistolet e llojit Zastava me 7 fishek dhe një thik. Gjatë kontrollit të hollësishëm që i është bërë të dyshuarit në stacion, në kuletën e tij është gjetur një banknot e cila dyshohet të jetë falsifikuar. Për të gjitha gjetjet është informuar prokurori i shtetit, i cili ka urdhëruar që i dyshuari të ndalet në masën e arrestit policor. Personi me mbijem Ramadani kishte marrë një telefon një personi tjetër dhe nuk ja kishte kthyer më. Policia pasi e ka shoqëruar në stacion, e ka kontrolluar dhe ja ka gjetur telefonin, duke ja kthyer pronarit, ndërsa me urdhër të prokurorit, rasti i Ramadanit shkon në procedurë të rregullt, ndërsa drejtuesi i automjetit Krasniqi ngelet prapa grilave. Gjyqtari i procedurës paraprake, Departamenti i Përgjithshëm i Gjykatës Themelore të Prizrenit vendosi që ndaj të pandehurit RK nga Prizrenit caktohet masa paraburgimit për shkak të dyshimit të bazuar se ka kryer dy vepra penale të pengimit zyrtar në kryerjen e detyrave zyrtare nga neni 409 paragrafi 5 lidhur me paragrafin 1 të KP-s dhe veprën penale të kanosjes nga neni 185 paragrafi 1 i KP-s. I pandehuri do të mbahet në paraburgim në kohë gjatë prej një muaji, i cili do të llogaritet prej kohës së ndalimit të datës 12 tetor 2015 në ora 15 dhe do të zgjas deri me datën 12 nëntor 2015. Gjyqtari i procedurës paraprake miratoi kërkesën e prokurorisë themelore të Prizrenit, Departamenti i Përgjithshëm, e cila kërkoi mbajtjen në paraburgim të pandehurit. I pandehuri dyshohet për shkelje të kodit penal se me datë 13 tetor 2015 rreth orës 13:50 minuta e deri në orën 15 minuta me kanosje serioze pengon personin zyrtar, gjyqtarin në kryerjen e detyrës zyrtare, i cili ka qenë duke kryer punën e tij zyrtare, seancën e përmbarimit. Për shkak të situatës së krijuar, gjyqtari detyrohet që të ndërpret seancën gjyqësore. Edicionin e lajme vazhdojmë me të tjera zhvillime kulturore në Shtëpinë e Kulturës. Xhemali Berisha u shfaq projekti teatrori tretje me radhë për vitin 2015. Komedia autorit italian Carlo Coldon me regji të Kushtrim Bekteshit, shërbetor i dy zotërinjeve. Në praninë të shumë adhuruesve të komedisë, në Shtëpinë e Kulturës së Xhemajli Berisha në Prizren, u shfaq premiera Shërbëtori i dy zotërinjeve i autorit italian Carlo Coldon dhe regjitë Kushtrim Bekteshit. Vënia dhe përshtatja në skenë një komedie të tillë nuk ka qenë aq e lehtë, thot drejtori i teatrit Feta Paçarizi. Kjo ka qenë një shfaqje shumë voluminoze që ka kërkuar skenografi dhe rekuizita të shumta, tha ai. Vështirësi ka pas puna për faktin se kjo shfaqje ka qenë shumë voluminoze si tekst, domethënë si tekst që ka shkruar autori, edhe ka qenë shfaqje me shumë aktor, shfaqje që ka kërkuar një skenografi gjatë të madhe, shfaqje që ka kërkuar objekte rekuizita. Po vështirësi në realizimin e shfaqjes nuk kemi pas edhe aq shumë, të drejtën se kemi qenë një ekip shumë e kompletuar, një ekip që kemi krijuar një atmosferë shumë të ngrohtë brenda vetes. Dhe të marr parasysh faktin kryesor që kemi pas një regjisor që vërtet ka punuar shumë regjisor që mund ta quajmë ndër regjisorët më të mirë shqiptar të gjeneratave të reja. Dhe kjo ka bërë që mendoj që publiku ta presi kaq mirë, kaq ngrohtë këtë shfaqje, shfaqje që ka një volum prej 2 ore 30 minuta gati. Paçarizi shpreh të kënaqur me punën që është bërë deri në paraqitjen e aktorëve në këtë komedi, megjithatë ai thot se i ngelet publikut ta vlerësojë atë. Nuk e di çfarë të them, tashmë kjo është pjesë që i përket publikut, ta thotë ne aktorët ndoshta mundohemi të dhënë maksimumin, po prapë ndihemi pak zbrazër se mendojmë që mund t'japim më shumë.
Po nga reagimet mendoj që secili aktor e ka arrit ta bëj atë karakterin e vet që është kërkuar nga regjizori, që është kërkuar nga vepra dhe nga komplet subjekti i veprës. Po jam shumë i kënaqur unë si drejtues edhe vetë edhe si aktor, domethënë jam shumë i kënaqur që me këtë shfaqje, sepse këtë kënaqësi na dha një publik i mrekullueshëm që e ka qyteti jon dhe kjo është ajo që mund të them lirish jam i kënaqur. Për të gjithë spektatorët që nuk kishin mundësi të përcjellnin mbrëm këtë komedi, repriza do të jetë gjatë dy neteve rallas, thot Paçarizi. Edicionin në lajme vazhdojmë me të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni, ku vendi i Kosovës sot nuk arriti të zhvilloj punimet. Sërisht opozita përdori gazin lociellës në salën ku do të zhvilloheshin punimet, duke u pamundësuar fillimin e seancës, pas kësaj që ndodhi sot vendor dhe ndërkombëtar patën takime të veçanta. Sapo kryetari i kuvendit të Kosovës Kadri Veseli tentoi të nisë punimet e seancës, deputetet e opozitës hodhën gazin lotësielës duke detyruar deputetet që të largohen nga ambientët e salës parlamentare. Shefi i grupit parlamentar televizijas vendosje Glauko Njusa deklaroi publikisht se ishin pjestar të policisë e Kosovës që i kanë ndimuar deputetet të fusin gazin lotësielës në mjediset e parlamentit. Ndërkohë policia Kosovës si pas zavansit të saj, Baki Kelani e quan të pa vërtet, deklaratën e levizje zëdëndosje se është policia jo që ka ndihmuar futjen e gazit lotësielës në kuvendin e Kosovës. Kryetari Kadri Veseli i kaftuar në një mbledhje të gjithë shefat e grupeve parlamentare për të parë se si do të veprojmë orëve në vazhdim. Ambasadori Amerikan, Greg Delavi dhe para shtetit Atifete Yahyaga janë takuar në zyrën e presidentës. Ambasadori Amerikan, pas takimit me presidentin Yahyaga, ka bërë thirrje që në kuvendin e Kosovës të kthehet normaliteti, pasi si pas ti aty nuk është vendi ku përdoren armët, por si pas ti duhet të dialogohet. Delavi ka shtuar se vendi i ti jep për krahit e plot për pjekjeve që institucionet po bëjnë për të vazhduar punën normale. Ai po ashtu ka thënë se njerëzit përgjegjës duhet i kryjnë detyrat që i presin. Presidentja po ashtu sot është takuar dhe me kryeministrin Issa Mustafa, por ende nuk dihet se për çfarë është diskutuar në takim. Ndryshe sot ambasada amerikane përmes një emaili ka paralajmëruar shtetasit e saj që të mos dalin në sheshin Nëna Tereze për shkak të protestave të mundshme. Pas ngjarjeve që ndodhen sërish sot në kuvendin e Kosovës, kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka deklaruar se do të marrë të gjitha masat e nevojshme për sjell normalitet brenda kuvendit. Ai ka thënë se punën e kuvendit nuk mund ta ndalin as kërcënimet e opozitës e as gazi lotësielës. Opozita nuk e pranon thirrjen për dialog, tha Veseli, duke shtuar se kuvendi i Kosovës po keq përdoret nga pakicat opozitare. Argumentet e opozitës janë të padrejta dhe të paqëndrueshme. Kuvendi është vendi ku ai duhet të shprehin çdo pakënaqësi dhe qëndrimet e tyre, shtoi Veseli gjatë konferencës për media, pas mbledhjes së kryesisë dhe ndërprerjes së seancës së sotme. Sipas kreut të kuvendit, ekziston një shumicë parlamentare e zgjedhur në mënyrë demokratike dhe legjitime, nga cila nuk do të hiqet dorë. Gjendja e krijuar nuk është për fajin e kuvendit të Kosovës. Jemi të vendosur të ndërmarrim të gjitha masat e nevojshme në pajtim me rregulloren e kuvendit për vazhdimin normal të seancës. Kjo është e garantuar me kushtetut, nuk do të na kërcënojmë me gaz lotësielës, tha Veseli. Qeveria Republikës së Kosovës dënon ashpër përdorimin e sërishëm të gazit lotësielës helmues në seancën e kuvendit të Kosovës, me të cilin sërish është sulmuar kuvendi i Kosovës dhe është rrezikuar shëndeti dhe jeta të zgjedhurve të popullit të Kosovës. Qeveria Kosovës i konsideron sjellje të papërgjeshme dhe në përputhje me çdo kod etik, moral dhe praktik demokratike. Veprimet e kundërlishe dhe anarkike që përfaqësuesit e pakicës politike po ushtrojnë ndaj institucioneve dhe të zgjedhurve të popullit, duke përdorur mjete luftarake me qëllim që të pengojnë funksionimin normal të shtetit të Kosovës. Qeveria Republikës së Kosovës i bën thirrje përfaqësuesve të opozitës që të heqin dorë nga dhuna dhe sulmet mbi institucionet kushtetuese të Republikës së Kosovës dhe që agendat e tyre politike të përpiqen t'i realizojnë përmes mjeteve demokratike. Qeveria Republikës së Kosovës shpreh përkushtimin e saj maksimal për debat të bazuar në rregullat demokratike dhe brenda institucioneve përfaqësuese.
me qëllim të ruajtjes së konsensusit nacional dhe përkrahjes së partnerëve ndërkombëtar, SBA-ve dhe vendeve të BE-s për procese madhore që lidhen me të ardhmen e qytetarëve dhe Republikës së Kosovës dhe që janë vullneti suprem i popullit të Kosovës. Vazhdojmë me informacionet e tjera, nuk hiqet as sot Parku i Paqës. Zëvendës ambasadorja e SBA-ve Jennifer Bakuse ka lutur kryetarin e Mitrovicës, Agim Bahtiri dhe qytetarët e komunës së Mitrovicës që të kenë durim edhe 48 orë. Pas këtij afati, sipas zëvendës ambasadores Bakus, punimet do të fillojnë me revitalizimin e urës së Ibret. Pyetjes së gazetarëve nëse revitalizimi i urës do të bëhet sipas hartës së kryetarit Agim Bahtiri apo titë Mitrovicës Veriore Goran Rakiç, ajo tha se punimet do zhvillohen në atë formë që do të jenë në përputhje me ligjet e Kosovës. Ndryshe me herët është paralajmëruar që në Mitrovicë të jenë ambasadori amerikan Greg Delavi dhe ai ka dërguar në Mitrovicë zëvendësin e tij. Dhe në fund të ngjarjeve dhe një informacion nga bujqësia, Ministri i Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural Memelie Krasniqi po qëndron në një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai ka qëndruar në Des Moines, në kryeqytetin e shtetit të Iowas, me që rast ka marrë pjesë në hapjen e një prej ngjarjeve më të mëdha për bujqësinë në SBA dhe botë, në kuadër të së cilës ndahet edhe çmimi botror i ushqimit, që vlerësohet si çmimi më i rëndësishëm ndërkombëtar për arritje në fushën e bujqësisë dhe ushqimit. Në hapje të kësaj ngjarje, fjalën kryesore e mbajti Chelsea Clinton, zëvendës kryetare e Fondacionit Clinton. Me këtë rast, Ministri Krasniqi ka zhvilluar një takim me sekretarin për bujqësi të shtetit të Iowas, Bill Northey, me të cilin ka biseduar për mundësinë e bashkëpunimit konkret në bujqësi, duke u nisur nga fakti që Kosova dhe Iowa kanë marrëveshje të partneritetit shtetëror dhe deri më tani kanë nënshkruar disa marrëveshje për bashkëpunim në fusha të ndryshme. Ministri Krasniqi njoftoi sekretarin Northey për të arriturat e bujqësisë në Kosovë, si dhe sfidat me të cilat ajo përballet. Ministri tha se bujqësia është një nga prioritetet kryesore të qeverisë së Kosovës si një që kanë ndikuar dhe po ndikon në arritjen ekonomike dhe hapjen e vendeve të reja të punës. Ai theksoi se me investimet që ka bërë qeveria dhe vetë sektori privat është rritur dukshëm prodhimi, si dhe janë zgjeruar sipërfaqet me prodhime të ndryshme bujqësore. Në këtë drejtim ai tha se do të rritet edhe më tutje mbështetja dhe do të punohet në trajtimin e sfidave strukturore për bujqësinë, në vend se rritja kapaciteteve të ujitjes, konsolidimi i toka bujqësore dhe përmirësimi i infrastrukturës rurale. Ministri Krasniqi, duke falendruar sekretarin Northey për gatishmërinë për të mbështetur Kosovën dhe sektorin e bujqësisë, shfaqi interesimin që të ketë edhe më shumë shkëmbime për vojash dhe projekte konkrete për promovimin e prodhime bujqësore të Kosovës në shtetin e Iowas dhe anasjelltas. Gjatë ditës së sot, me Ministri Krasniqi mori pjesë dhe në ceremoninë zyrtare të ndarjes së çmimit botror për ushqim që organizohet në World Food Foundation, si dhe do të zhvilloj takime dhe vizita të ndryshme në qytetin e Des Moines. Shikues të ndëruar të televizionit Opinion dhe me këtë informacion e përmbyllim këtu këtë edicion të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen, shikim të këndshëm të programeve në vijim. Natën e mirë.